Evio! Bravo, is the Involgon Meat. Lidhur e tabelat në Radikal dhe Majt, Ledio dhe Klifti Grafitës, bravo. A Fuga, që është këtë komunikim në rëmjet tabelat në rrugë, më thoni dy fjalë, si ju duke të tabelat në rrugë, të tabelat dhe që janë, për shumë drejtim bërgjitës është Parisi, Bruxelles, këtë dihë? Ti e di që unë u thtoj me motor, dhe kur i pash, thashë se i kështë dhëmë bashkia, në fakt. Në fakt, jo. Tashi e marrë vesh që nuk i ka dhëmë bashkia, të them të drejtën e konsiderova një gjetje të jashtëzakonshme. Vërtet? Po. Të pëlqyen? Shumë. Po pse Fuga? Po sepse përgjithsisht kur udhëton në rrjetin rrugor ndërkombëtar, këto qytetet e mëdha janë vërtet pika referimi. Dhe ndjeva një emocion që në Tiranën tonë tregohen disa linja, sigurisht në formën e një loje, ku fitë midis shteteve shëndrohen në distanca rruge. Pra, nga një, nga një problem politik, kthehen një problem teknik të... Kilometrik. Me përqeu, me thëmë të drejtën. Dakor. Dhe, duka një gjetje nga pikpamja, po thashtë se kështë bërë bashkia, thëmë drejtën, nga pikpamja kështu e imazhit, pse sepse këshin vënë Europën... E Jeshilja. E këshin vënë të Jeshilja. Jo të e kuqja. Dhe në i moment të caktuar, kur bashkohej ngjyra jeshile me atë... Me on, vërtet është një gjetje. Nuk e di kush e ka bërë atë gjë, por... Se dim, nuk e dim, Aldo Bukti. Jo në plan, në planin politik, në planin teknik, dhe shatë them, do të përshëndesja si një gjetje, komunikimi, shumë interesant. Pa, na ju pyta. E, kemë e rriton një big up.